Përse asnjë burr nuk duhet të jetë në asesor me Beatrix Ramosaj, sepse ka shumë arsye. Beatrix Ramosaj është yll I muzikës, e cila së fundmi erdhi me videoklipin e këngës Më ndikon. Kjo këngë këngëtare së famshme kosovare është diçka totalisht ndryshe në tregun ton muzikor. Beatrix Ramosaj ka postuar një foto nga ashensori ku po duket të jetë bukur dhe e veshur në mënyrë provokuese. Një burr në ashensor me të? Pak si shumë ngacmuese apo jo? Ju si mendoni? Jeni të lirë të shprehni mendimin tuaj në komentet më poshtë.